Trajneri kombëtarës u 21 Alban Bushi ka marrë dje një lajm tronditës. Dy prindet e tij kanë humbur jetën në një aksident në Greqi. Ata janë goditur nga një makinë tjetër nga mbrapa, ndërkohë që fatkeqësisht nga plagët e marra, të dy prindit Alban Bushit kanë ndëruar jetë. Mënyra për ta pranuar një humbje është e lidhur me mënyrën se si ka ardhur. Një vdekje e ardhur nga shkaqe natyrale është dhimbshme, por është ulëritse kur vjen për shkak të një aksidenti. Nuk e di sa forcë duhet për të përballuar veten që rri para jush, si dëshmitar i pafuqisë ekstreme për të ndryshuar atë çka ka ndodhur. Madje edhe kur fatmirësisht vjen një kujtim i mirë, s'ka fuqi as britëm lumturie, por as vendson një palë lot me të tjerë. Sot dhimbshëm, mora orat që kanë punuar me pulsat e zemrat tuaja, aq me formë dhe me vlerë në orë të pafundme, pa formë, që kur ai aksident me një përplasje ju hoqi fillin e jetës. Deri në përqafimet tona të ardhshme, ju dua pafundsisht, përjetësisht dhe përtej, ka shkruar Alban Bushi në mesazhin prekës.